Na file namaz për hir të Natës së Kadrit, nga dy reqate, nga dy reqate, si do e bëjmë nijet? E bëjmë nijet fali nafile namaz për hir të Natës së Kadrit. Për riza të Allahut që drejtohet kibles, Allahu Ekber, Subhanen, Eudhu billah, Bismillah, Elhamin, tre herë inna enzelnahun, tre herë inna enzelnahun, edhe shkojmë në ruku, në sexhde, çohemi në reqatën e dytë, Bismillah, Elhamin, edhe pastaj tre herë kul huvallahin. Edhe shkojmë ruku, në sexhde, ulemi, edhe japim selam. Ato që nuk e dinë, ato që nuk e dinë inna enzelnahun, atëherë mund ta lexojnë edhe në reqatin e parë tre herë kul huvallahin, edhe në reqatin e dytë tre herë kul huvallahin. Inshallah Allahu kabul na bëftë inshallah. Edhe tesbit mos i harroni, istighfari mos harroni, kërkim falje mos harroni, lutni Allahun për çdo gjë. Këtë e them shpesh. A be lute për çdo gjë, mos vije turp për asnjë gjë hiç. Lute Zotin për gjithçka që ekziston dhe që nuk ekziston. Që Allahu të na plotësojë inshallah.